Ky është Mirë u gjej. Faleminderit shumë. Edhe me fitore. Zoti fitim si kaluar. Po. Mirë të kesh. Të shkuar. Po. Mirë të kesh. Të shëndetshëm deri tani apo e keni kaluar? Të shëndetshëm. Po ka rëndësi. E gjithë familja? Mirë. Zon. Përimi për punimin e ullirit, me vajën e ullirit? Me përpunimin për ngrënje, për tavolinë. Për ngrënje, për ngrënje. Kjo është një tref që i ka dhënë Shqipërisë një nga prodhimet më të rralla e më të jashtëzakonshme. Ulli Berati. Ulli Berati është kthyer në një tokë fjalësh të pandar. Po. Është një investim këtu janë mbi 140.000 drurë ulli dhe rreth 1000 hektar. Po. Un kam investuar për të parë këtu në vitin 2010 me një huat azbërës. Po. Janë gjitha me kursin e mia, çka kam arritur deri në sot. Po. Kuptohet që huaj është huaj me interes zero. Po, gjatë këtyre viteve ka goxha problematika e para ne infrastruktura për këtë zonën tonë. Ka qenë investim i vitit 2010 i qeverisë sonë të atyre viteve dhe ajo u ngushtua nga qarku në atë kohë. E para është infrastruktura, pasaj problemet e tjera këtu janë goxha të mëdhadhën. Ka goxha prodhimi këtë vit ka qenë me bollë, po shitja ka qenë nivele skandaloze. Çmimet ulta, mungesë tregu, mungesë fuqie blerëse. Po, duam, s'duam, kemi pasë mungesë fuqie punëtore. Domthon, ikja, largimi nga vendi krijon dhe mungesë të fuqisë punëtore. Sa punëtor ke patur përpara? Unë realisht mbaj 7-8 punëtor. Me kot pjesë, me kot plot. Sigurisht, sigurisht. Një ose 4 jemi me kot plot, pjesa tjetër me kot pjesë. Po. E një pjesë për tyre u larguan, emigruan? Jo, s'bëhet fjalë për punë. E ke fjalën për kultivimin. Për vjelën e ullit, për shembull, s'kishte arga për vjelën e ullit si vjet. Ku kishte një kur kryesisht? Jashtë. Në Greqi apo diku tjetër? Në Greqi apo diku tjetër? Edhe në Turqi. Futet edhe në grek ulli. Në grek, pra nuk bllokon numrin tonë. Tjetër fenomen që e kam parë në programin tuaj, përpunuesit blejnë me 6% nga fermerit dhe shesin 20%. Kjo është një kosto shtesë për përpunuesin dhe për konsumatorin. Sigurisht. Do të thonë 1 kg ulli i bie shitet me 200 lekë më shtrenjtë. S'ka pse të jetë, nuk ka qenë u fut. Kjo është një mas ju penalizon. Kjo është për grumbulluesit që eksportojnë mbase, po jo për ne që marrim këtu dhe ja çojmë parë shtret. Problemi është jo vetëm që ka një kaos total, po ka dhe klientelizëm. Ju dini fare mirë që importi i ushqimeve është një nga problemet kryesore që kemi ne. Domethënë, po shikosh bilancin tregtar të Shqipërisë, një pjesë e madhe ushqimeve që shqiptarët konsumojnë vijnë nga jashtë. Ndërkohë që kjo i ushtron një presion të jashtëzakonshëm prodhimit brendshëm. Edhe po të ishim kushte normale, por në fakt nuk jemi në kushte normale. Ti e di vetë, fitim se më the, që subvencionet, mbështetja direkte për fermerët është politika kryesore për të nxitur dhe stimuluar prodhimin bujqësor blektoral. Nuk ka nevojë të ta them që Maqedonia e Veriut jo, një krahasim që bëjmë tani. Do vjen përpunuesit kanë më mirë të marrin ullin nga Greqia se e merr me të vështatë plot. Këtë po të thoja. Dhe pagon 20 lekë të vështatë, jo 200 lekë. Këtë po të thoja. Që nëse fermeri një vend i fqinj subvencionohet, pa diskutim ai do të sjellë me çmim më të ulët edhe në tregun ton. Kjo është e padrejtë, kjo nuk është konkurrencë drejt. Atëherë çfarë duhet bërë? E para dhe kryesore janë programin ton është mbështetja direkte për fermerin. Dhe ju e dini se ne nuk kemi 2 muaj, as 2 vjet. Kemi 4 apo 5 vjet që kemi deklaruar këtë një prioritet absolut të politikave të qeverisjes ardhshme. Dhe kjo do të thotë kur flasim për politika, kur diskutojmë për prioritete, bëhet fjalë për financa, se fjalët i merrera, premtimet boshe i dëgjuam 8 vjet me radhë. Kjo do të thotë që ne për fermerin shqiptar do të ndajmë vit pas viti 100 milion euro. Mbështetje direkte në bazë të prodhimit, dhe kjo vlen për fermerin, pra për kultivusin, për blektorin, vlen edhe për industrinë agropërpunimit. Sepse në fundit garancia jeni ju, industria agropërpunimit, që këto prodhime të arrinë në treg. Duke subvencionuar, pothuajse plotësisht, disa prej inputeve bujqësore, fidanët, farat, pesticidet, dhe të tjera pjesë të kostos së punës, çfarë bëjmë? Ne arrim një çmim konkurues në treg. Dhe prodhimi ynë, që është jashtëzakonisht cilësor, ulliri Beratit është e tham, një tokë fjalësh i pandar në shtëpitë shqiptare nga Vermoshi në Konispol, ulli Berati. Ne në këtë mënyrë jo vetëm mbrojmë prodhimin ton,
por arrim ta nxjerrim atë në tregun ton dhe arrim të stimulojmë po kështu dhe eksportin duke thjeshtuar procedurën e certifikimit të prodhimit shqiptar për të shkuar në tregun evropian. Se nuk i mungon asgjë ullirit ton, krahasuar me ullirin e Greqisë apo të vendeve tjera mesdhetare. Është një pasuri e jashtëzakonshme, e lashtë, e kultivuar dhe me një traditë që nuk është shkëputur edhe në kohë vështira. Kokërmadhi ka kopërcinë e vajt më lart se fqinj. Absolutisht. Doni këto domethënë ju janë gjëra që i dini ju fare mirë. Unë kam dëgjuar nga ekspertët tanë, që janë ndër ekspertët më të mirë në Shqipëri dhe në rajon, po kemi potencial të jashtëzakonshëm për ta kthyer eksportin e ullirit dhe të vajit ullirit në një nga le të themi degët me fitimin më të madh për femërin shqiptar. Tani të vim te pjesa e dytë, infrastruktura përmendë. Ne do të ndajmë vit për vit 50 milion euro për infrastrukturën e zhvillimit rural dhe të ushqimit. Çfarë do të thotë? Do të thotë vaditje, do të thotë kullim, do të thotë energji elektrike, do të thotë rrugë të aksesit, do të thotë rrjeti i tregjeve, sepse bëhet prodhimi dhe nuk shkon treg. Po kështu ndihmë për përpunimin, që nga magazinimi, frigoriferët e tek përpunimi. Të dyja janë politika standarde të Bashkimit Evropian. Nuk kam shpikur gjë unë. Nuk ka shpikur gjë as Partia Demokratike, as Turizim Basha. Janë politika standarde të Bashkimit Evropian, që sigurisht BE-ja financon me miliarda euro, por Maqedonia financon 120-130 milion euro. Një vend me një buxhet të ngjashëm si Shqipëria, shumë i vogël se ne. Kosova po kështu. Pra, nuk është se mungojnë parat, ka munguar dëshira, ka munguar vullneti, ka munguar vëmendja ndaj jush. Të gjithë shqiptarët janë braktisur këto 8 vite, po askush nuk është braktisur më keq se fermeri shqiptar. Pra ajo që do të bëjmë ne është do të kthejmë vëmendjen, parat, financimet tek fermeri shqiptar. Dhe në këtë mënyrë ju do të jeni të paktën në të njëjtin start me fermerin e Maqedonisë Veriut apo me fermerin e Kosovës. Dhe unë e di që jeni punëtor, sepse kur ja dilni të mbjetoni 8 vite të një keq qeverisje, që jo vetëm s'ju ka ndihmuar, por ju ka vënë lakun fyt dhe ju ka shtrënguar, përfytyroni tani me një qeverisje që do ta keni në krah. Dhe një gjë tjetër, disbursimi i mbështetjes financiare që do të bëhet sipas prodhimit, do bëhet në mënyrë të digitalizuar, nuk do ketë kontakt midis fermerit, midis prodhuesit, kultivuesit. Nuk do ketë kontakt midis tyre dhe administratës, për të shmangur çdo mundësi korrupsioni, letra etj etj. Dhe nuk do ketë nipt. Asaj që ju kam thënë para disa vitesh që qëndroi, nipti fermerit do të jetë numri unik i kartës së identitetit të fermerit, sepse ne duhet ta lehtësojmë fermerin nga çdo burokraci. Në këtë mënyrë rritet prodhimi i tyre, rritet prodhimi i tyre, rritet dhe mundësia jote si përpunues. Lehtësimi i procedurave të eksportit është po kështu shumë i rëndësishëm. Aksesi në treg është shumë i rëndësishëm. Ulja e çmimit të naftës me 240 lekë për litër, sepse është taksa e karburantit që vuri ky kryeministër, dhe vend me popullin më të varfër në Europë ka sot naftën, e pakon sot naftën njësoj si Suedia dhe Singapori, një nga tre vendet më të shtrenjta në botë. Pas 8 vitesh premtime për të ulur çmimin e naftës, një rekord e ka thyer ky kryeministër Nike, që ne e paguajmë naftën si suedezët dhe si banorët e Singaporit, që janë dy vendet në më të pasurat në botë. Jemi të pasur. Kështu që një gjë ju kërkoj, ju keni duruar, keni mbijetuar këto 8 vite shumë të vështira për ju. Tani kanë mbetur pak ditë për të bërë gjithë bashk dhe për ta bërë këtë ndryshim të mundur. Që ndryshimi të jetë i mundur, këtë me 25 prill e keni ndorë vetëm ju. Vetëm vota juaj e përcakton. Ndërsa ne do t'ju përgjigjemi me plane pune dhe zbatimin e këtyre planeve, sepse e dim fare mirë që me qeverinë në krah ju do të prodhoni, ju do të fitoni. Fermeri shqiptar do të kthehet nga mbietus në sipërmarrës, në kulak siç i thon këta, siç i thonë dikur, pra do të fitojnë njerëzit, do të fitojnë familjet dhe mbi të gjitha do të fitojë rinia Beratit. Se mbëllëm që sa herë që vi këtu, më thon më shumë të rinj janë larguar, më shumë të rinj kanë ikur. Një herë mbyllën universitetin, shkatruan ekonominë. Pra ne në fokus do të kemi gjithçka që i mundson të rinjve dhe gjithë qytetarëve të Beratit ta ndërtojnë jetën e tyre në këtë tref, në të cilën ka më shumë se 2500 vjet qytetërim të ndërprerë. Ne nuk do ta lëmë këtë aksident që quhet Edi Rama na ndërpres apo na zbraz Beratin dhe këtë tref të mrekullueshme apo Shqipërinë. 8 vjet përpara ishte aksident. Ishte aksident. Por kjo nuk ka për ta përcaktuar të nesërmen tonë. Shqipëria do ndryshim, fermerët duan ndryshim dhe ndryshimi me 25 prill do të vijë me votën e gjithëve ju. Do të dalim bashkë. Në fund e Edi Rama do pranojë. Thank you.
Tani, nuk ka pik rëndësie. Ai duhet marrë përgjegjësitë, duhet kishte marrë përgjegjësitë e t'i kërkonte falje shqiptarëve. Qen mandatin e parë ku s'bati premtimet. Po kjo nuk është për Edi Ramën. S'bëhet për Edi Ramën. Kjo nuk është një betejë, siç mundohet ta thotë ai, betejë midis meje dhe Bashës. Kjo është një betejë për familjet tuaja. Është betejë për trinjtë e Beratit. Është betejë për pensionistët, është betejë për fermerin, është betejë për sipërmarrjen e vogël. Prandaj me 25 prill fiton Shqipëria. Nuk është fitorja e një krau apo një krau tjetër, duke votuar për ne, votoni për ndryshimin. Kështu nuk vazhdohet më. Të kesh 8 vjet kohë. Të kesh të gjitha pushtetet më shumë se çka pasur çdo kush që nga koha e Enver Hoxhës. Dhe ta lësh Shqipërinë vend numëron ndërkohë që gjithë vendet e tjera kanë ecur përpara, do të thotë që ti s'ke çfarë t'japësh më. Prandaj 25 prilli do të jetë ditë ndryshimi dhe këtë unë e ndjej. Dje kam qenë gjirokastër. Sot në unë Velabishtit, me thënë të drejtën, u preka, u emocionova nga pritshmëritë e njerëzve, nga dëshira e njerëzve për ndryshim. Dhe kjo është kudo, ndërkohë që vija këtu, rrugës në trotuare, njerëzit dinin, më përshëndesnin. Unë gjithmonë jam djerë i mikpritur në Berat, po kjo që ndjehet sot në Berat dhe që ndjehet në gjithë Shqipërinë është era e ndryshimit që nuk ka forcë ta ndalë. Duhet vetëm me 25 prill, të gjithë bashkë në kutitë e votimit me votë ta largojmë këtë të keqe dhe të japim rrugë ndryshimit. Nga Berati ndryshimi, kjo është gjyrësia. Ti ke bërë zgjedhje që nuk fillim, besim se do morim, ke gjithë kasem këtu. I gjithë ekipi ynë përbëhet nga njerëz të integritetit dhe njerëz të profesionalizmit, që vinë vetëm për të shërbyer. I gjithë ekipi është i mirë. E ke dëshirën ta shikosh? E kam shumë. Jo, do më tregoni këtë një.